Për sa i përket tiparëve, po e filloj nga kjo e fundit, është e pamundur që ne të kemi, domethënë, një informacion të saktë, por ne kemi një informacion të përgjithshëm, sepse unë tham edhe më herët, pra është botë e cila nuk është e menaxhuar nga mundësia e perceptimit të njeriu normal. Për këtë arsye, edhe të smurët me xhimbëzhën që shohin gjarprinj apo që shohin minj apo që shohin ku e diun qen apo që shohin xhin nga format më të ndryshme, faktikisht nuk është e thënë që të shohin originalin, sepse xhindët kanë edhe aftësinë e transformimit. Pra mund të mos jetë ashtu siç e sheh njeriu, Pra, po thjesht frekuenca syrit tonë nuk e kap, do nuk, të nuk ka qenin arrit. originale, shikojnë shëmbëllime. Shëmbëllimet e tij ose transformimin që ai mund të mori për t'u perceptuar nga syri i njeriu. Por Zoti na ka njoftuar në Kur'an se ka prityrë e farit do të thotë shkalla më e shkathët dhe më e shpejtë ose raca më e shkathët që mund të ekzistojnë në botën e xhinve. Dhe ka prityrë, do të thonë që zhyten, ka për tyre që fluturojnë dhe ka për tyre që jetojnë si le të themi si botët e kafshëve, pra në mënyrë në të njëjtën mënyrë si jetojnë botët e tjera. Ndërsa për sa i përket ndarjeve të tyre, normalisht ato ata ose ato pra, se ka edhe për atyre meshkuj, ka edhe për atyre femrat, ato shtohen, pra nuk janë si me lajket, gjithmonë me lajket nuk shtohen, nuk kanë, ku ndërsa xhindët shtohen. E fetet të khidhu në hu, wa dhurri jetë hu, e u lija min duni. Mos i merni gjindët dhe pas arësit e ti, ose trashgjimtarët e ti, të dashur dhe miqë përveç meje, thotë Zotë. Pra vetëm e Zotën du me pas punë edhe jo me këta tjerët. Nërmë që edhe ato kanë darjet e tyre, si pas asaj që unë kam lexuar dhe studiuar, djetarët e islamit tonë, gjindët janë në atë mënyrë të organizuar kopje nga njerëzit. Pra, si më thënë, si që janë njerëzit në darë në tokë, le temi në fe, në besime, në raca, kështu, edhe njëta gjë funksionon edhe tek gjindët. Pra, më shumë ti, ata ndikohen për njerëzve në darë që ata bëjnë me zveti.